Komiteti emergjent për parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19 ka mbajtur takimin e radhës ku edhe u diskutua për të dhënat e fundit me gjendjen pandemike në Gjilan. Në këtë rast, vet kreu i kësaj komune Lutfi Haziri njoftoi se gjendja është e rënduar dhe se këto janë ditët më të vështira që nga fillimi i pandemisë. Megjithatë, ai pohoi se situata është nën kontroll dhe rastet janë në monitorim të plot 24 orë në 7 ditë. Është rrit numri i vdekjeve fatkeqësisht edhe 24 orët e fundit, një qytetar i ka humbë jetën, ka humbë betejën me Covid. Engushtojmë familjen, si çdo familje deri tash që ka humbë anëtarët e familjes për shkak të infeksionit me Covid. Dhe po vazhdojmë të kujdesemi për 573 të infektuar komunën e Gjilanit, cilët janë 66 prej tyre në spital të konfirmuar, gjendje pak ma të ranë, ndërsa pjesa tjetër është në vetë izolim shtëpi dhe për mes qendrës kryesorit mjekësisë familjare. Ne deri në 86 vizitat ditore kemë rri me i realizu. Por numri shtuari të infektuarve, kufizimet në parandalimin e përhapjes dhe masat shtrënguese po e dëmtojnë rënd ekonomin, për çka kryetari Haziri shpreson në solidaritet e bashkëpunim qytetar. Ndërsa drejtori klinik i spitalit të përgjithshëm, dr. Ukshin Ismaili, njoftoi se kapacitetet e njësive që po kujdesen për pacientët me COVID në spitalin e Gjilanit po shkojnë drejt zvogëlimit, gjersa sfid vazhdon të jetë mungesa e oksigenit. Për momentin të hospitalizuar i kemi 98 pacientë, të konfirmuar i kemi 63, ndërsa në pritje të rezultatit i kemi 31, 64 janë në oksigjenë terapi, dhe faktikisht në gjësit që kemi për COVID i kemi 163 të që mbërin shfizu, po i kemi vetëm 72 dalit të oksigjenit. Faktikisht, kompenzimin për bëjmë për mes konzentratorit të oksigenit dhe përmundojmë me bëjmë atë mirë të moshme që dimi dhe mujmë i rëtona që i kësitojmë. Ndërkash, drejtoresha e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, doktoresha Arbenita Hajdari, tregon për kërkesat e pacientëve me COVID-19 e që gjende në shtëpi dhe që monitorohen nga ekipet ambulantive të kësaj qendre. Nga ekipet e caktuara për dhënjën e terapisë në shtëpi të pacientat cilët janë COVID-pozitiv, thirjet mesatare të tymve janë rreth 80 brenda ditës, do me thonë me tre ekipe mbulojmë të gjitha kërkesat që janë brenda ditës të pacientët cilët po trajtohen shtëpe. Gjithashtu edhe ekipe tjera në teren, si që është ekipa e patronazhës, edhe ajo brenda ditës ka rreth 15 vizita në shtëpe për shërbime të terapis, kontrola, dhënjet infuzionev, tineksionev, matjen e glikemis. Gjithashtu dhe urgjenca vazhdojnë të trajtoj rastet urgjente cilat paraqiten në qytet. Që nga fillimi pandemis, gjendja përgjithshme në Gjilan me COVID-19 është nga 6063 mostra, 2164 persona kanë rezultuar pozitiv. Prej tyre 1528 pacient janë shëruar, 573 raste janë aktive, 63 persona kanë vdekur, 66 janë të hospitalizuar dhe 180 mostra në pritje të rezultatit.